një tjetër pritje, një tjetër super pritje. Mami Lari, pasë të dybe si për Sebastian Staju, që i afrohet mund të zgoptet! Çfarë pritje, Pano Gjirko! Qëndrës së Bidona Kësir, pas kyba si drejtë Tua Menes, me të majtën Tua Mena! Çfarë pritje! Fantastik! Çfarë forme, Pano Gjirko! Tjetër mundësi, Da Silva! Bën një tjetër pritje spektakolare, Pano Gjirko! Maj mirin të ushtë dhe dhe dhe. Kros i lartë me kokë Da Silva! Edhe një tjetër Gjirko! Pano Gjirko! Shpar ka bërë Gjirko! Ka pasu nga pëteri, Srekaj! Gjeko ditja din, dalet nga portieri! Bëhet eroj tani, Pano Gjirko! I ka thënë jo me koma Srekaj! Barbosa merë blun, goditje e ti, pret, Gjirko! Tomi që merë aty, Barbosa dhe njerë, por është Teuta dashmoj që ka arritur të më njanoj pësimin e golit në përmjet një pritje fantastikit Pano Gjirko. Zeni, jap në fundit. Ky krosi dhe zikshëm. Ky top që largohet përsëri nga Gjirko. Po pret gjithçka sot. Po pret çdo top që i vjen. Bukur, rapaj! E pa besueshme Pano Gjirko. Sot është një show më vete. Shpresoj që spektakël më vete Pano Gjirko. Trajneri Silvino ti e duke parë këtë ndeshje. Shikon drejt zonës, pasimi është i fortë, kufit e saj fluturimsi! Herald Marku godet dhe Gjirko me një tjetër fluturim spektakolar shpëton portën e Teutës. Një moment, një krosimi. Marku, për pak sa nuk e qonë rjet Marku, rrezikshëm Gjirko! Dhe kjo pritje, derisa dy gola, çfarë bën Pano Gjirko? I mirë këto për Anthony Page, çfarë pritje fantastike nga Pano Gjirko. Fernando, di energimi ti, godina me kokë, Eva Lotus, çfarë reagimi nga Gjirko. Fantastika këtë një shpejt për skuadrën e Kuksit. Vjen kjo goditje dhe bën një ndërhyrje spektakolare Pano Gjirko. Përbën kërësori i zguro, interesant të topi, Gjirko, fantastik, Pano Gjirko! Në të vite, shumë përdore, një kërësit të shumë të të vita me kërë, Gjirko! Fasha, të duar, Pano Gjirko! E top drejtë Paulaskas, e këthen me të parën Paulaskas! Shfar pritje, fantastik, Pano Gjirko! Thank you.
Topilit. Avancon Mira Shiti drejtsa brenda zonës. E ul topin drejtsa Çirko. Provon me njërë goditje, super legit nga Pano Çirko, së një shkaci rëzishtë.